Jeni izbran. Pa tofu. Shka krye tofu të në shime pra. American Advising Center është qendra vetme zyrtare Education USA në Kosovë, e përkrahur nga Departamenti i Shtetit Amerikan nëpërmjet Ambasadës së Amerikës dhe American School of Kosovo. AAC ndihmon nxënësit dhe studentët nga Kosova që të konkurrojnë në universitetet amerikane dhe ndërkombëtare për studime me bursa të plota ose të pjesërishme. AAC është edhe qendër zyrtare testuese për TOEFL dhe teste tjera ndërkombëtare standardizuese. AAC posedon literaturë bashkëkohore për TOEFL, si dhe organizon kurse përgatitore për test.